Kjo është njëra ndër vendet turistike më të famshme në Gjakovë. E interesimi për ta vizituar e mësuar më shumë për urën e terzive, e cila ekziston që nga shekulli i 18, mund të shtohet edhe më që nga kjo javë. Shkak për këtë mund të jetë ndërtimi parkut në afërsi, nga i cili qytetarët e Gjakovës, por edhe turistë të tjerë, mund të shjojnë erenikun edhe më afër. Ka filluar dikun ka fundi i qershorit të këtij viti. Para disa ditëve e kemi përmbyllur si projekt dhe kemi provuar. Komuna Gjakovës në këtë projekt ka investuar rreth 25.000 euro, ndërsa pjesën tjetër rreth 32.000 euro e kanë bërë Bashkimi Evropian nëpërmes të UNDP-s. Në parkun e ri të dielën pati vizitor. Gjakova ka pas shumë pak si vende. Tani po ne duke punuar shumë. Dhe kjo urë për mënesë e shumë vendimi mirë, që a morë nga komuna për me pas më shumë vizitorë. E dikush do donte që parqe si kytë ketë më afer qytetit që të mund të frekuentohen më shpesh. Më konkon më i ri, nuk o kom lërë, po faliminires për i djemve, jë thash për kom të shirë mi pa, më shkojnë botën tjetër pa vizitu, se kom konë si të mi, jemi ardhë, jemi lakëtu. Ky në fakt nuk është investimi vetëm që Gjakova do të bëjë për të tërhequr vëmendjen e vizitorëve. Është edhe shpilla Kosarit, e cila sot është një ndër atraksionet kryesore pothuajse në Kosovë. E kemi urën e terzive që veç ka përfunduar, jemi pranë të përfundojmë projektin me urën e tabakut. Mjete do të ndahen edhe për ndryshimin dhe krijimin e një shëtitoreje edhe tek ura e fshenjtë, e cila pritet të ngjajë kanionit të Matkës.